Tuneli do të ndërtohet në detin Baltik në një thellësi deri në 40 metra dhe do të shkurtojë kohën e udhëtimit midis Danimarkës dhe Gjermanisë. Hapja e tunelit është planifikuar për vitin 2029. Planifikimi i tunelit të quajtur Fehmarn Belt Tunnel zgjati më shumë se 10 vjet dhe ndërtimi filloi në vitin 2020, pak muaj pas përfundimit të punimeve në portin e përkohshëm në anën daneze. Në këtë port do të jetë një fabrikë që do të prodhoj 89 pjesë të mëdha betoni që do të përbëjnë tunelin e si përpërmendur. Linja e parë e prodhimit do të jetë gati në fund të këtij viti ose në fillim të vitit të ardhshëm. Në fillim të vitit 2024, ne do të jemi gati të zhysim elementin e parë të tunelit, tha drejtori i kompanisë daneze Fehmarn AS, e cila është përgjegjëse për projektin. Tuneli do të jetë 18 km i gjatë dhe është një nga projektet më të mëdha evropiane të infrastrukturës, me një buxhet që i kalon 7 miliardë euro. Kur të përfundoj ky tunel, do të jetë më i gjati në botë duke kombinuar rrugë dhe hekurudha. Ai do të përbëhet nga dy drejtime me dy korsit të cilat do të ndahen nga një kalim shërbimi dhe pjesë e tij do të jenë edhe dy shina hekurudhore. Ndikimi pozitiv do të zbatohet edhe për kamionet e mallrave dhe trenat, sepse tuneli do të krijojë një rrugë midis Suedisë dhe Evropës Qendrore që do të jetë 160 km më e shkurtër se sot.